Ilir Demalia nxjerr detajet e forta për ish kryeministrin. Tregon se çfarë shihet pas konferencës për shtypë të Sali Berishës. Analisti Ilir Demalia ka komentuar situatën politike dhe përplasjen e ish kryeministrit Sali Berisha me ambasadoren e Amerikës, Yuri Kim. Ata që do të vënë para drejtësisë Berishën apo këdo tjetër, janë institucionet e drejtësisë shqiptare, por në Shqipëri, thot Demalia, gangrena e paras kriminale ka hyrë shumë thellë. Berisha është vetëm një. E vrasim në mënyrë figurative sot Berishën. A shpëton sot Shqipëria? Jo. Ne duhet të formojmë institucionet. Spionët e sigurimit të shtetit nuk mund të sjellin dot drejtësi. Në Shqipëri politikanët shqiptar nuk vinë me vullnet. Banda hajdutësh që punojnë me armiq kundër interesave të Shqipërisë. Një drejtësi e drejtë do të ishte auditi të gjitha qeverive postkomuniste. Në Shqipëri gjatë këtyre 30 viteve të gjitha qeverit përfshirë edhe kryeministrin Sali Berisha dhe atë aktual Edi Rama janë përfshirë në korrupsion dhe afera klienteliste. Këtë e din të gjithë shqiptarët, është e dukshme, e prekshme, është në funksionin e institucioneve, në kapjen e drejtësisë. Thënë ndryshe, edhe vetë SBA dhe vetë Yuri Kim e kanë të qartë që reforma në drejtësi është totalisht e dështuar. Departamenti Amerikan i Shtetit ka material boll për Berishën, të merren qeveritë e Berishës, Nanos dhe Ramës dhe t'i bëhet audit. Retorika dhe presioni që i bën Berisha në konferencë shtypi është tipik mafioz i luftës së bandave mafioze që ndodh në të gjithë botën. Bëhen bashkë dhe bëjnë presion për të shpëtuar njëri-tjetrin. Qeveria sot dhe opozita dje me në krye Berishën mbrojnë kurrizin e njëri-tjetrit, duke bllokuar mos funksionimin e drejtësisë, tha Demalia.